Me rastin e 110 vjetorit të pavarësisë së Shqipërisë, dy qeverite, Shqipërisë dhe Kosovës, janë mbledhur së bashku në Kuvendin e Shqipërisë. Në fjalën e tij, kryeministri Edi Rama tha se njëja përfundimtare e Kosovës do të vijë më herët dhe nuk do pres as gjatë. Unë nuk besoj se do të ishte e ndeshme që të shtyheshin shumë e të thoshin se po, ne e kishim imagjinuar që në 110 vjetorin e pavarësisë Shqipërisë, Kosova do të ishte e lirë, se sovrane, dhe pavarësia e saj do të ishte përfundimtare. Ashtu si kundër, unë besoj se edhe njohja e saj përfundimtare do të vijë më herët se sa vonë, dhe se Kosova nuk do të presë kaq sa ka pritur qysh se ka shpallur pavarësinë për të njohur përfundimisht, ndërkombëtarisht dhe për të qenë pranishme në çdo instancë të të gjithë organizimit përgjithshëm të botës ku ne jetojmë. Ndërkohë, kryeministri i Kosovës Albin Kurti u shpreh se duhet të jemi me shpesh bashkë atë përfshimin në çështjet publike të njëri tjetrit. Duhet të gëzohemi kur përfshihemi sa më shumë në çështjet publike të njëri tjetrit, jo për të penguar, por për të kontribuar. Hapësira jonë publike, politika, kultura, ekonomia nuk janë çifligje të bllokuara me tapi, por e përbashkëta kalaja ku e vëmë të gjithë nga një gur. Na duhet të jemi më shpesh bashkë, e jo vetëm në kremte. E jo vetëm ne politikanët, na duhet të punojmë bashkë, të ndajmë ide me njëri tjetrin, të pranojmë perspektivat e ndryshme, kritikat njëri tjetrit, pra të punojmë së bashku. Në kuvend merrnin pjesë kabinetet qeveritare dy shteteve dhe deputetët e dy parlamenteve.